Jam gazetar. Pse nuk je i vërtetë për veten? Rogerti, Rogerti Gazetarët janë të vërtetë. Gazetarët janë të vërtetë të drejtë. Ciao. Njeri Po ku ka karakter ky? Njeri shpif pa karakter, pa Mateo je djalë i mirë. Si djalë je djalë shembullor. Po, Po me dashuru nuk di. Tani, kur ishte Nuk historia di. Tani jote, pse- Kush je ti, mo, Pse nuk jep- Artan, kush pse je nuk i ti jep këshilla, që pra? shikon atë dhe mënyrën se si ai dashuron, Unë jam edhe një banor. vlerëson a është e vërtet apo jo. Po, nuk është e Dashuria vërtetë. nuk është Dashuria banor, më nuk është vërtetë. lojë, është Lele, personale. Gimbo. Kush je ti? Dashuria më e Mos vërtetë. bën lajka. Që e Mos vlerëson bën atë ti lajka. Dashuria më e vërtetë. Mos bën Të lajka. Lajka, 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 lajka. Jo, jo, s'kam Le, le. Unë O kam ti s'ki dashuri. guxim mi thonë asnjë fjalë Shina. O, Unë kam ra me karakterin. Kush je ti që e vlerëson dhe me dashurinë dashurinë atij që ky beson që tjetrit? ka. Kush je ti Dhe që e këtë person vlerëson dhe sa të këtë- real janë emocionet e Kjo dikujt është dashuria, tjetër? Gimbo është Ti që dashuria. ke Le, një le. histori More dashurie vesh shumë ti, të bukur ti nuk duke e filluar beson nga fake, këtu, nuk merr. këtu. Ti nuk e Me beson. gazetar fake, Ti bën mashtrues. lajka. Ti- Ti i bën lajka Gimbos. Po, pra. Ti, ti nuk ki qëndrim ndaj Gimbos. Kush- ça- Po, ça qëndrimi do Ti ti? nuk ki. Qysh, çfarë qëndrimi? Qyre Selinën ku e ki? A është e dashura e Gimbos? Kur kur o hika. Tash je A mora e vesh. pra. A a e the ti? Po jo. A e the ti? Oh, sa po e tha? Po e tha. Sa po e tha? Do hidhem në pishinë. thash, hidhu. Hidha në pishinë. Hajde, hidhu. Do hidhem në pishinë. Veç ja ke mikrofonin. Sa po e mora vesh që Veç ja ka ke mikrofonin. Ha, hidhu. Heke. Por e mora vesh që Hidhu, hidhu. Veç ja ke mikrofonin. Hidhu. Veç ja Të ke hidhem? mikrofonin. Ta bëj një pyetje? Jo, hidhu Ha, në ke pishinë. mikrofonin. Prit, ta bëj Jo, një hidhu në pishinë. A është e vërtet që ajo është e dashura e këtij? Hidhu në pishinë. Po, jo. Hidhu. Jo, jo, unë do hidhem, aty dhe herë. A po thu Jo, jo, dashura? jo, jo, jo. Do Po hidhem, më po s'ma the edhe një herë që ajo është e dashura e atij, unë do hidhem. Hidhu në Du me ta pishinë. thënë. Gazetari. Kjo është dhe ky komplot. Oh, oj mo shatika sa të mirë jeni. Po të patëm bërë me Gimbo, më nuk bërë me Rogertin. Po pra. Së me Livia. Ta janë E ja po. Ta janë në një marrëdhënie shumë të konsoliduar. Kam përgjim me Hidhu pra Artan, hidhu, Artan. Artan, hidhu Po ma pra. tha dhe herë. Jo, ta tha herë, herë e tham fjalën ky. Atja tham edhe një herë Selin, atja tham edhe një herë. Gazetari që është i vërtet.